Që nga mosha 9 vjeçare, Sahic Makiqi është kujdesur për kafshët shtëpiake dhe nuk u ndal asnjëherë. Si i ri, Sahic Makiqi fillon të mbaj pëllumba, më pas edhe shpezët e tjera. Mas për cefi ku posun, prej 7 vjetë e merna me pëllumba. Prej 7 vjetë. Tani i du bletë, mas pëllumba më vinë bletë, mas bletë më vinë delëtë. E mas dele ta si ta në Marokën e kam, shëhërjeti është në qita. Këta e ka një knatësi, e ka një zbukurim që shme të thonën. Ska në gjyrë e Allah e që sonë në trupë tyne, të mashkujt, të femna të gjyrë. E qita që ka jenë që qofën e verë që e ka në për shifet, e këta jenë mashkë që qita. Një metr e 20 cm e ka bishtin e gjotë. Dashuria e madhe për to e shtyri atë që oborrin e tij ta shndrojë në kopsh zoologjik, ku sot ky i moshuar nga Drenica numëron rreth 246 dele e qengja. Unë ma qef kam vish me posa me fitu në të diqka. E në bakti i po, në bakti i po, orë lupa, orë delmja, kinë gjithi që da të po ki fitim, interes tonin. Mas pori një ndelit, bletë, edhe jo, bletë, delit që jëmë të bërë, që ja kumë një fillimi jemë, 5.000 loki, kërë jëmë ko, kumë posë knatësinë të, e tani që të dollë, të dollë, të jafru, qështu, kemi orën deri qëtu. Një kujdes e dashurit të madhe, Makiqi të regon edhe për bletet, të cilat janë sekreti i ti për shëndet të mirë. Kur pa to nuk ku me deri me ditën e sotit, asa që që rëllaj kam, mu edhe më mëhonë në dimen, qatë që jam i koj shumë të. Shkoj dimnit edhe i shpilloj pak, dole një a dy edhe mëhonë, është e dorën për qef, mëhonë. Edhe vjen një temperatur e knaqshme, qatë që një vetën mirë. Që 24 vjetë e mi e kisë më konë, konë dhja të lohët shumë. Ndonë se në obri ka munges të ujit të pishëm, kjo nuk e ka penguar fare 76 vjeqarin që në oborin e ti të mbaj edhe peshk. Për peshk e ju më dojnë trull të rjedova për familje, për vlasnive, dojnë që trull në rri që të, ujë së dojnë nuk keshëm, e cila i bazen që tonë që përshirë që të, për me vaditun, kisha marak në bashkë, për me vadit diska. Edhe, mëronja dy peshqe për eke këtu, e poshqe për jesin për para. E në shku në trofke i kumë blenë një stëgë. I kumë blenë në trofë një stëgë, i kumë morë 2 kila dhe kumë shprasë që tu, që 9-10 vjetë edhe këta jënë që tu peshqet. Krahas gjithë këtyre, zotri Sahit ka dhe firmën e lopëve, pulave e të gjeldetit. Mirë po, ai nuk u mjaftua vetëm me kafshët, pra pa shtëpisë, për gjatë viteve ka mbjellur lloje të ndryshme të bimeve, disa nga këto bimë shumë të ralla në vendin tonë. E këto janë brezne, këto janë orë për ulqini. Për barnatorës të ulqinit i kemi marrë dhe i kom pru, i kom rru këto dhe që i kom këto që 14 vjetë, bojnë, sikur morrize që sujnë, që ashtu bojnë tuba tuba, po të mirë janë për shiqerosha janë. Unë jo për shqeterosha për këmë morë për një shëhretem, një knatësi, jo që më bëqirak diska, po me shysyt, me po, vesh me po. A hohen, shumë të bukra janë, shumë të mira janë. Në kopshtin e ti, a i ka disa loje të fikut, shegës, hurmes e rushit. Ta fiqen të trupa qëtu, kom edhe ma pushta, të jetetin qëtu, që 14 vjetë i kam, po frytë dhonë bëllë. Qëtu që përshien, këta në rusit e përsh qëtu, këtu janë pëmë, që kjo është shegë, që ajo është shegë, që ajo që atje që përduket, është hurme. Po, shegë, hurme.
këtë mëlla, kumla, orrat, nalt, i të në lujët i kam. E këto i koqe 18 vjetë. 18 vjetë i koqe të, i koqe 18 vjetë, po. Si më konë tjetër trullë i më dollë këto. Ta në janë, se mësë forë më dollin dredhë ati i mjeli, ta në që i dollin fiqat, ta në i dollin qëshijat, i shpej dredhë për pjetë më nuk nollën që të të une. I rrethuar nga një familje madhe, zotri Sahit kalon kohën duke u kujdesur për kopshtin e bagetin e tij.